Mi mëgjes të dashër miq, këtu në ABC News, si çdo mëgjes me mua. Si që shikoni, unë kam një tapet, dhe ju mund të keni një karige, unë kam marrë një pot, po që ju mund të keni karige në shpi, sepse dihet ushtrimet për në ambjendet e shpis apo në zyrë. Fillim ushtrimin e parë. Të mbështetur në bryl, të dyja këmbët e bashkuara, dora në mes, dhe qohemi. Gjuri qohet lartë ullët, si që shikoni, lartë drejt, ullët. Vazhdojmë 30 sekunde. Tetë. Gjashtë. Katër. Dy. Një. Vazhdojmë ushtrimin tjetër. Si që u thash, në karigë, unë kam marrë një pot për një ta gjë. Dhe vazhdojmë. Mbështetet në majtë të gishtave. Këmbat djathtë. Dhe vazhdojmë. Duart në mes. Ulem. Qohem javash. Ulem. 30 sekonda. 8. 6. 4. 2. Këmbën tjetër, i njëti ushtrim. Mbështetemi në majtë gishtave. Shkem pak para me trup dhe vazhdojmë. Ulemi. 30 sekonda. 8. 6. 4. 2. 1. Që të sajme marën frëm, fillojmë ushtrimin tjetër. Më po këthejmë, që timi të ushtrimin, pozicionohemi, trupi drejt dhe vazhdojmë. Si qemi, ulemi, peshojmë në të majtën, qohemi, peshojmë në të djathtën, qohemi, e njëta, 30 sekonda, 8, 6, 4, 2, Ushtrimi tjetër në karigë ku jemi të mbështetur dhe vazhdojmë. Duart në bel, ulemi. 30 sekonda. 8. 6. 4. 2. 1. Marim frym, ushtrimi tjetër, ulemi, mbështetemi në karigje ku jemi, dhe vazhdojmë, lartë, ulemi, e djathta, e majta, vazhdojmë si që jemi, e djathta, e majtë, e ngrem pjesën e vitheve, si që shikojmë ushtrimin, 30 sekonda, 8, 6, 4, 2, 1, qetësohemi, qohemi, vazhdojmë ushtrimin e fundit, të setit. Marim frim. Pozicionohemi. Dhe vazhdojmë. Ulemi. Shtyme të djathëm. Ulemi. Të majtë. Ulu. 30 sekonda. Duart e bashkuara.
8, 6, 4, 2, 1. Opa. Këto ishin ushqimet edhe për sot. Faleminderit që na ndoqët. Shikohemi nesër.